Choo. Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini edhe këtë pasdite në ekranin e Top Channel, në këtë të premte që në fakt është edhe premtja e fundit për të përmbyllur të gjitha historitë, edhe ato të mbeturat këtu në studio. Ju përshëndes të gjithëve do thoja, po me më pak se kaq nuk kemi qenë asnjëherë këtë sezon. Ne kemi vetëm Artionin, kemi Saliun, kemi edhe Brikin përballë tyre. Dhe në fakt Bora, që kur u ndezën dritat dhe duart rokitjet, ndjeva një mungesë shumë të madhe për atë brohorimin edhe energjinë që nisim zakonisht emisionet me Duart Rokitje. Vetëm se ka një fakt që vërtet sot jemi pak në numër, por me ngjarje që na presin ditën e sotme janë më intensive se kur dhe më të forta se kur. Sigurisht sot do të kuptojmë edhe të gjitha historitë mbetura, pra Brikin me Artionin, por edhe Brikin me Saliun, edhe sigurisht do të komentojmë për të dyja këto histori, por ne do të vazhdojmë të jemi në transmetim, përputhen nuk e mbyll këtu përfundimin e sezonit, sepse do të jemi edhe në javët në vazhdim në shoqërinë e njëri tjetrit edhe me rikthimet e të gjithë konkurrentëve për të folur qoftë për jetën e tyre personale se si po vazhdon tani jashtë kësaj eksperiencë, por edhe për ato ndodhit do t'i kujtojmë edhe njerë se çfarë ka ndodhur gjatë gjithë këtij sezoni. Por un kam koltukun e opinionistit Bosch këtu në studio sepse sot do të kemi një të ftuar special, një të ftuar që këto kohët e fundit ka marrë vëmendjen e të gjithëve, të gjithë flasin për të, po dhe ai ka folur për ne diku. Kështu që sot do të jemi në studio me të për të folur për gjithçka. Pres në studio Luiz Eili. Kjo hyrja shumë e bukur, sidomos me këtë këngë. Shumë bra, ha, kush e di kush e ka porosi? Kush janë këta dy yje që këndojnë? Lene mo. Luiz, mirë se erdhe. Mirë se erdhe në përputhen. Në fakt tingëllon pak e çuditshme. Ti ke qenë brenda shtëpisë Big Brother edhe nuk e ke kuptuar, kam përshtypjen se çfarë zhurmë e madhe është bërë jashtë shtëpisë duke u komentuar ai komenti që ti i bëre Efit në lidhje me përputhen. Ti ke treguar pastaj më vonë që të njëjtin koment e ke bërë edhe me Tean edhe për personazhe të tjerë që kanë qenë pjesë e Big Brother që vinin nga përputhen, por tek Efi goditi shumë kjo. Tani ishte në kuadër të lojës ajo, apo? A, bol me këtë shpejë, ba boz. Ideja është jo, ka marrë vëmendje, po, e kam kuptu pasi kam dalë jashtë. Ka marrë vëmendje besoj nga që ishte ndolli mes meje dhe Efit, diçka që ndoshta nuk e pritë që njerëzit, të marrë parasysh gjithë rrugtimin që kishin pas bashkë. Arsyja sepse e kam thënë, dhe e kam përdorë jo vetëm për me Efin, pavarësisht se me Efin bëri më ramën më në sy, ka qenë shumë e thjeshtë. Arsyeja është kjo, kur kishim ato debatet dhe kur kishim ato keqkuptimet me njëri tjetrin, mënyra se si ato më drejtoshin, unë ndosha me i vun duke me i thënë, o gocë, nuk është se ke janë nga Hawardi, asë nuk është se ke banë i mnejsh, ku di unë, ke shpik avion, a kopta nga përputhen erdhe, pra ideja ishte, nuk e kisha me Boren, si me thënë, ose me formatin, sepse këtu me atë sa kam pa, ni, dhe nga edicionit e kaluma dhe këto, këtu për hirtë vërtet, unë kam pa që i ka pas shumë dje me vajza, vërtet që ishin taman me i vlerësu, për guximin, për intelektin, për gjitha, po s'ka qene njeta për gjithë. Po mirë, ti mendojnë që të gjithë këta konkurentët që janë pjesë e përputhen, në momentin që e mbarojnë këtë eksperiencë edhe janë në pozicionet të ndryshme, qoftë që bëjnë pjesë e Big Brother, një reality show tjetër, apo marrin emisionet të tjere, janë të gjitha gjëra që ka ndodhur me ish konkurent të përputhen. Duhet ti përndjeki gjithë, mon kjo s'ke bërë në një gjë në jetë nga përputhen vjen. Nuk është se do i përndjek, tani, ideja është kjo, unë, ja për tja për rastin tëmë, unë deri dje, po thona, jam majtë mëndë si Luizi i Efeve, po thona. Po. Ne kupton? Po. Dhe, sot, mbaj mëndë si Luizi i Big Brother. Qa du të themë? Du të themë që mos ndalo me aqë. Ma mëllë gojën, thojza, ma mëllë mu. Në të rego që i mund është me bëha ma shumë se sa aqë. Ska të reguar gjë? Vërtet, shumë. Tani, i pjesë e ka të regu, shumë e voj, i pjesë jo. Ka ngecë aty. Unë këtë kuptimi kisha pra mos ngecë aty, vazhdo e cëpara, ze ke mundësira, ke hapsira. Kjo është si tip trampolini të aqurë, si që ishte për mu Big Brother, për këta mund tjetë përputhen, për dikë mund tjetë një misën tjetër, e këshu me rralë. Thjesht, ideja është mos mu krenu gjithmonë me atë që i ke lanë mëra, pa i kua jam marojë, mbyllë. Si shdo mbyllë të dhe sot tu,
Dhe këtu s'del kush sot pa u puthi, herë ka është e vdekme. Vërtet? E vdekme. Po mirë që na erdhe se ne po vdesim për një puthje këtu edhe s'po na ndodh. Mu e ty ka kush na puth, po thëmë për ta. Jo, këtu në emision, po them, këtu në emision, të shohim dhe protagonistët. Megjithatë, edhe një pyetje të fundit lidhur me këtë eksperiencë, se tani të kemi që të kemi, këtu unë kam bërë një reagim, edhe atyre kur ke folur ti në Big Brother, kam reaguar kështu publikisht. Dhe me thonë, Donaldi më tha banë sikur se ke po. Po pse e ma, unë sa të një gjithë keqe, vetë një gjithë që unë doja të thoja, me atë statusin tim është pse duhet i përmëndet vajzave një eksperiencë në përputhe, në një format dashurie, dhe jo djemve si që ishte rasti i Kristit. Ka që ka shënë, komentim. Ideja është kjo, për hirtë vërdet, sa shduke më e mëndë që ka kënë Kristi një format tjilë, zë dishat, e kam një në përshpi që i thoshin ti ke puth vajza për me, i ke shfrytzu për me etë, si me thanë, pra ke shfrytzu momentin, rastin, takimin, ku dihën se qa, po për hirtë vërdet, nuk e imaginosha Kristin të puth, dhe me thanë, pra ndaj nuk u vdhe së mora i qa tjes. Mirë, okej. Ishte shumë interesante që ti do ishe sot këtu edhe ne donim që t'ja bënim të ditur edhe publikut që për para hyrjes tënde këtu e bëma të lajmërime në faqen zyrtare të përputhen në Instagram dhe donim të dinim se si do e prisnin ata faktin që sot në përputhen është opinionist Luizi. Një opinionist është fjale male, pa e shtiftu në fuj, shtiftu, po mirë. Do japësh dhe opinione, pa tjetër prisës ka njësur historit. Jo, se nuk e kam problem me bëhë opinionistin, kam halë mas dalëon si Jacqueline. Jo, se bëhë fare në dyshim që nuk e ke problem të bësh opinionistin, fare nuk e bëhë në dyshim. Shohim pak pyetjet ose komentet e publikut. Pra, Luizi si opinionist në përputhen, super, ta dëgjojmë që do thotë se e shahu ata të përputhjes. Nuk i ata, dhe me thonë, dhe kjo ata duhet me i do, nuk janë ata, ata janë tonë. Ata janë tonë, jeti, janë dyqunat, është bërkenda, është... Janë operatorët, është janë gjithë... Po t'i të mi përshave ti, kë? U se shava, isha të i nga cmu mërë, se kisha... Unë për kisha punë ma të katër të atë mremë. Konkretisht, Efi, Teja, Mikela dhe Antoneta. Kaq, me këtë të katër të kisha unë, kështë që kjo fjalla ata është shumë e malë. Kristin prap ma le jashtë, prap nuk e fut Kristin më gota. Po se fuzër Kristin, se Kristin e du fort. Ajde, e cive të tjera? Luizi do jepte si gjithmon një dosë humori dhe do i mëson të gjithë të falin sa më shumë dashurim. Ja është dhe vërtet. Ja është dhe vërtet se unë nështë asë du me prishat surprizen që do vinë të emisionit, po unë e takova brikenden para se të hynim dhe fola pak me te dhe i thash që, sinqerisht, e vlerësoj do me thanë atë mënyrën se si brikenda është shprej dhe ka fol dhe i thash për mendimin tem ti duhet t'i vesh vullën sot. Doja dhe, tha, pra, mund të them po, mund të them jo, atë din vetë. Po vullën do t'a përje. Po vullën do vetë, po unë i thash, ose i thu po, mas ma prish i thash puthe. Mas e lënë edhe ti si Kjara, lërë të rjellje, këtë gjanë, lërë atë kohë, se unë kisha që në sa ditë kohë atje, kurse të s'ke, 60 minuta. Luiz, me qënë se jemi pikërisht në këtë pjesë, ti ke përjetuar një histori shumë të bukur dhe shurje, brënda një formati e rjellit. Qëfar këshille do t'i jepi e protagonistve që janë edhe pjesë e përputhen, që dashurojnë për para syve të gjithë shqiptarve? Dhe me thanë, në qëse... Unë në di që njerëzit nuk do pushojnë kur se folëri, si u puthen, si su puthen, si u lidhen, si su lidhen. Fjallë dojnë gjithmonë. E rëndësishme është që në moment që të shikoni njëri tjetër në sy, të arroni kamrat, të arroni, sepse është ma rëndësishme ajo që ju do keni me njëri tjetër në se sa që do themone, që do thot bora me një koment ose me diçka. Që ose do një diçka, merë një, kërkoni, ngull një kamë, su të rhiqni. Por përfundimi do jetë shumë më i bukur dhe do ja vlej. Edhe sfida është shumë më e madhe. Po, të vetëm bëj një ndërhyrje te kjo pjesë. Luizi sot ka një marrëdhënie të cilën e filloi në Big Brother, unë e kam bërë para 13 vitesh. Edhe nëse më lejon, unë doja vetëm të thoja me gjithë zemër diçka shumë të vërtetë. Big Brother i ka mbaruar dhe ju të dy nuk i keni detyrim të jepni llogari askujt më. Jo, për marrëdhënien tuaj. Nuk është detyrim, është ajo që të përnjek gjithmonë. Absolutisht. Që do vazhdojnë të përnjekun, që është sidomos kjo pjesa e kishin për lojë, tani që kanë dalë jashtë. Mos mbas 13 vjetësh dhe mbas 3 fëmijëve, kishin për lojë, a kishin për kështu, a bën për mëran sy, pse e bëri kështu, pse e bëri ashtu. Unë për hir të vërtetë se nuk jam edhe fort njëri i këtyn e rrjeteve sociale, domethënë, dhe nuk ka se ndikohem shumë. Por, unë e shëfë, dola në koncert, më thanë në mëse ke marrë kjaren me vete. Kur mora kjaren me vete, më thanë e nja e mori kjaren se i thanë me na.
Pra nuk nalen, e gjajnë gjithmonë diçka, tani qefin s'mund t'ia bësh gjithë njerëzve. Është e rëndësishme është shijoni ju marrëdhënien me njëri tjetrin tani pak më në privatësi pa njerëzit që do flasin. Shohim të tjera pyetje. Do filloj të kuptoj efin. Ndoshta duke e parë përputhen nga afër, do fillosh ta kuptosh efin. A te kanë dorë Brigenda? Se efi ka qenë konkurente siç është Brigenda dhe ndoshta kjo është e vërtetë. Ose kjo është e vërtetë, sepse është tjera gjë ta paraqykosh pa thona, një format ose një emision ose edhe qoftë një konkurent nga jashtë, dhe është tjera gjë kur je vetë brenda. Por besoj se po, edhe si janë marrëdhëniet tua sot me Efin njëherë? Mirë janë. Keni pirë ndonjë kafe kështu takoheni? Po, kam pirë kafe me nën teme, ti do ke pi me Efin. Po nëse do kesh kohë, do pish kafe me Efin? Po do e pi, me çu shtofta ja, makiato on si gjithmonë. Okej, mirë. Ecim shohim të tjera. Do jetë real në opinion ashtu si çdi të bëj Luiz Eili. E vdekme në sy do ja them si majta, si djathas, si që menoj, nuk them si që duhet, po si që menoj jonë du me dhanë që është. Në e mirë alë për ju, se s'pa baj si këshu se këshu, më së përshin me fillë të bardha, se nuk jam i thinjën, i kam ly, po do duke pak në është da si i moqëm, këshu ati këmë rësish, po do ja them me gjithë shpirë. Mirë, okej, shojmë të tjera. Buri që është bur, nuk lëpin aty ku pështën. Kjo, kushdo që kje, vjen keq vetëm për diçka që unë e kam thënë e kam rithënë. Nga data 24 dhjetor që kam shkel në atë shtëpi, unë kam thënë, unë do luj fort. Do luj në mënyra që nështë asjanë pa në herë, dhe do bëjt qmosin me fitu, sepse në që se gjithë doshin me fitu, unë kisha atë motën që mu me duhet të fitoj. Dhe kam lujt shumë, nuk jam krenar për shumë gjane që i kam bëhatë të mërën, e di që i kam mërzit shumë njerëz, kam mërzit edhe print të konkurentave, familjar të tyre, dhe për këtë koment që e kishte, i referohet pikrisht asaj që e fillu me misionin, me të që unë kisha komentin lidhe me përputhen. Unë prapë të futën Big Brother, prapë po të kemë Brigenda në të konkurente, në qovë se unë e shofë një moment që mu me lëvërdis, mua me lëvërdis, jo tjera kuj, mu me lëvërdis, unë prapë doja përmeni dhe do mundohen të avën siklet duke i përmeni pikrisht përputhen ose situatat të cilat ka kalua jo. Në prej se më dhej që në hyrja është bërbajat kjo shpreha, po paska i qënë të mamë në kuadrë të lojës? Jo, në kuadrë të lojës, unë e kam thënë në barë dhe në zezë me figurë, me sy, që ditën e parë që kam hy. Unë do hy me lujt, do los fort. Në moment që ti fiku dritat asaj shpi dhe tiki, unë i kam vërë, e kam lanë aty. Jeta vazhdojnë për gjithë. Qo sa ata do të vazhdojnë e të merën, me të kalume, le të merën, është problemi tyre. Dhe funksionoj e gjitha për ty njerë, kjo ka rëndësi. Shohim komentet e tjera? Jo, mos e pranoni, a i është paragjykues nda jush. Është po prapë thuaj se e njëta i gjë? Paragjykues është fjale male. Mënë them, është kritik. Por kritika është gjë e mirë, sepse si shka kritik për përputhen, ka dhe për Big Brother, ka dhe për Edjel, të Manushi, ka dhe për me lërë të flasë, ka për gjithë shka. Që që nuk ka pse shijet si paragjykim. Unë nuk paragjykoj, se jam kërku ishme paragjyku. Unë jep një mendim të ndin në lidhja me formatet të ndryshme. Unë jep një mendim timin, kam ato pikpytet i mija ose kritikat e mija, por gjykim është fjale male, me gjyku nga gjykon vetëm një, aji që është lartë kërkush tjetër. Pa tjetër që po. Okej, këto ishën pyetjet e publikut për Luizin, ishëm kurios dhe ne këtu në studio për digjuar përgjigjet e tua, me qënëse çuditërisht të kemi pjesë të përputhen, unë pra vazhdoj të them këtë. Me gjitha të tani do të ndalim e pak të historitë, sepse kemi një vajzë që është për para dy djemve dhe duhet të sqaroj situatat me të dy ata. Në fakt do të ndalim i fillimisht tek Briki edhe tek Saliu, për shkak të takimit të fundit që ju patët me njëri tjetrin, ku treguat një lloj pëlqimi edhe interesi dhe kurioziteti për të njohur njëri tjetrin. Ndaj, në këtë moment do të bëni takimin tuaj për të na sqaruar të gjithëve ne se ku qëndroni me njëri tjetrin, a vazhdon të jetë ende ai kuriozitet që keni për njëri tjetrin apo jo. Okej? Okay? Okay. Do shkonin tek kolltuku i takimeve. Nuk do të japim ndonjë informacion që ta mbaj zemrën fort. Artion, duro dhe pak. Ja, po nga këto merak kam pas, kam qenë unë që isha në qikit rhequr, nga këto gjera. Nga këto. Pra ndaj duhet i shumë. Ja, ti dëgjojmë, Briki dhe Saliu. Atër, cije, që koj shumë emocionur, e? Shkaf nga punda epizodi fundit, shkaf nga opinionist, që shëqyr kemi një opinionist që duhet.
Edhe mos u ndje fare në ciklet, se unë e dim, kemi folur, e të kam vlerësuar shumë si gocë, për se ke qenë gjithmonë e drejtë. S'ke mashtruar asnjëherë, ke thënë në takimin jonë i fundit ka qenë dhe një gjë jo kot, se nuk ka qenë kot. Ka qenë momenti, momenti, nuk ka qenë momenti i durt, ta themi gjerësian, se ti ke patur një udhtim shumë të bukur me Artionin, themi gjerësian, jeni keni kaluar të mirat e qiat, normalisht që dhe unë vetë kuptoj që i shkoje jo të juve dyve në këtë moment. E them prapë një gjë tjetër, ka shqyqyr që ka gocë si ty, se shumë herë janë nënvërsyr gocët shqiptarë për ca gjëra që kemi bërë dhe ne budalliqet këtu. Por ke qenë një shembull të mirë si gocë, ta them me gjithë shpirt. Më vjen që keq, them drejtën që e kam kuptuar shumë vonë, por nga një anë nuk ishte, kupton, dhe për të. Nuk di ç'a them, pse ti kam thënë gjithë gjërat që mendoja. Edhe mu më vjen mirë, edhe pse nuk ka ndodhë diçka tjetër mes nesh, ose s'kemi bërë takime, të pak të ne kemi bërë një takim këtu, edhe kemi hekat me rakun që kemi pas, të pak të me pas një takim bashkë, edhe me këqyrë ku qëndrojna. Ka qenë një moment që ndoshta e kemi ndje me bërë takim, edhe me rëndësi është që na e kemi bërë, nuk e kemi lanë... Gjerët në gjysë, të na kishtë ngell pengë. Me në ngell pengë. Normalisht që unë takimet me Artionin i kam bërë presi jam fut këtu. Po, po. I kam bërë, mu i me thonë, vetëm Artionin. Edhe... Normalisht që... Po, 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 e kuptu. Ti dush me më kuptu. Po, po, normalisht. Nuk është se... Je shumë djali mirë. Po, falim djeri. Të respektoj te i, për kemi shumë abet mirë. Po. Krejt, po, normal, pëlqimi jam është... Dhe diku tjetër. Dhe të tha, kemi folur dhe që parë, normalisht që i dhe vetë kuptoj ke... Se do umë shë një nga të dyve, normalisht që isha unë aji që do bende një step më brapa. Ishte një moment që dhe unë doje të arja me një gjëtë bukur. Por nuk jam aji tip njeri që i të prish të një momentin një uve. E kam kuptu se edhe në fillim, nështë edhe kur kemi folë ose kemi shkrum, ke pyt si me bon, dhjetë ke qartioni, do më thonë, e ke pas mendjen të... Që nuk ishte një interes aqë i fort që ti thue. Ishte një kuriozita, ti e di ku ishtë mendja ime edhe zemra ime ku eshtë, e di shumë mirë. Shqyqyr që e berëm, se do nga kishtë ngell pengë si tham që parë. Po mos kishtë qenë Artionin do shtanë këtë mes. Vetëm edhe këtë nga kure ishtë ja kam. Si me ndonë se do kishtë në qenë gjërë? Them njerën, Marovi do të mund kishtë më kujo vazhdur njojën jashtë, ma për një deklarat, unë kam keni deklarur që kur u futa për një gocë tjetër, pa ta them, e keni patur gjithë, e keni parë gjithë. Edhe, pero, kjo nuk do më them, se unë i mylla të më abetë me të ngocën, morëm dy rrugë ndryshme, pero, normalisht që mund kisha vazhdur, mos kishte qenë Artioni, por nuk jam, në këtë në rast, nuk jam aq egoist, se s'kam aq ndjenje për t'jen egoist në këtë në okazion, kupton. Kishte një situatë ndryshme për thënë, që kishim njëti kohë me Artionin për thënë, që kishim njofur ty, o t'kishim njëti level në atër moment, kupton. Edhe, po, do t'a kisha berë, do t'kisha vazhdur, them drejtëm. Do kishe vazhduar nëse Artioni nuk do ishte në mesë. Ta diskutojmë pak deri në këtë pikë atë që ju folët me njëri tjetrin. Luiz, si mendon, a do kishte përputhje mes të dyve nëse Artioni nuk do ishte në këtë mesë, nëse situatat e Brikit nuk do kishen avancuar me njëherë në përputhshmërinë që patën me njëri tjetrin? Po kur ishe Saliu dhe Brikin bashkë? Ajo që unë shofë që vunare nga Saliu, dhe më tanë se Saliu foli më shumë, shpre më shumë, arrita me kuptu këtë që Saliu ka kryu një mardhanje shumë të mirë edhe me Artionin, si miqë, dhe deri diku mjep me kuptu sikur, dhe me thanë, nuk dënë me pranu që u refuzova, po themi, po dënë me pranu këtë tjetërën që dhe e tha që kur ju shëju dyve bashkë, unë ndjehem mirë. Pra, sepse kam kryu një loj, nga gjatë gjithë të rukëtimi, kam kryu një mardhanje shumë të mirë si me Artionin, ashtu dhe me ty të kam respektu që nga filimi, të kam vlerësu, me ke vlerësu, jam shumë minjose tana. Nga ona tjetër të shumë kam qef pak me të kritiku, me të thanë këtë që femrat, ose Brikenda në këtë rast, them, me një mjem, në është atë kishtë e vlerësu ma shumë si kur ti, mos ti që e dorë dhejnë fund. Dhejnë fund. Ke drejtë? Në falë, pamërësisht mardhanje që kemë Artionin, e kupton? Po. Sepse jo të duket si kur Brikenda të rritë thojnë, a, sa mirë këto dy po zien për mu, jo këto pjesë. Po, po. Po thjesht ti
të ishe më i bindur në fjalë që thu, në ato që kërkon nga ajo ose nga ato gjëra që ti ofron, dhe Artioni nuk mund t'ja ofrojë për shembull. Ato ti ishe më i vendosur, jo të tërhiqesh në këtë mënyrë, që edhe kjo është mirë mirë tek e fundit, por un jam vetëm aty që nuk kam qejf më dorzu, domethënë. Ta pyesim edhe pak Neda. Neda, ti duke i dëgjuar, duke folur kështu me njëri tjetrin, a do shihe ndonjëherë mes të dyve një çift potencial? Saliu tha një gjë shumë të zgjuar dhe shpresoj të reflektoj shumë të ajo që tha. Më vjen keq i the Brikit që e kam kuptuar kaq vonë çfarë goca me vlera që je. Dhe këtë gjë ta kam thonë unë para 2 muajsh, kur ke qenë ulur aty që pengu që të mbajti ajo vajza që nuk është më në këtë emision, të ka bërë të mos shikosh, mos shikoje gjithë mundësitë që kishe. Rom ka dhënë shumë lumturi brenda vetes, unë sa kam dashur atë. Po për Brikin. Kishte shumë mundësi me vajza të jashtëzakonshme këtu brenda që nuk arritë dot të shikosh në kohë. Ju të dy keni bërë, ndonëse është një takim si përmbyllës, si sqarues, ta quani si doni, arritë të flisni aq bukur për njëri tjetrin, me aq komunikim aq të mirë, me respekt dhe me dashamirësi shumë të madhe për njëri tjetrin, që në fund të ditës janë bazat më të shëndetshme për të krijuar një marrëdhënie. Po, po. E shikon çfarë bën njeriu vetë Sali kur mbetet peng me kokë fortësi ndaj diçka që nuk ka vlerë. Nuk e shikoj peng, pse të thash që mos kisha para ato njën, mund mos kisha qenë që që kam qenë këtu. E nuk them brap, shumë atën që beram kim fidhim, deri tani e ripercerit prap, se si ka, jam ndjeru me atë ngocë. Okej, okay. Mirë, kjo ka rëndë. Kjo është shërësia. Ne ju kishim, do me thënë, jo shikime, po e kishim atë afrimitetin jashtë studios, edhe vendosëm e bani takime pas e ku si kemi ne marrëdhënie, sa mujna me pas komunikimin më mirë në studio, me folë për këto tema, se s'është se kemi folë jashtë studios. Po ti si ndihesh ti vetë në praninë e Saliut, nëse s'do ishte Artioni pjesë e rrugtimit tënd? Se di, s'kam naj përgjigje, po... A më të në diqka? Ajo që më banë përshtypje, edhe që është për të vlerësu, sinqerisht ashtë që unë po i veri mënyra se si flasim një i tjetër, mënyra se si kanë vendosë me mbyllëtë, që është diçka, ndoshta që është edhe një model, duke marrë parasysh emisionin, se si formatin, se si është, pra, nuk është të thënë që tjetë, se zbanë që këto dytë përputhen, ju jeni, a merë sa jam të kuptuën, dhe me thënë, ju të deni nga këtu me një shëshëri shumë të mirë me njëri tjetën, që nështë ta mos gjasi shumë më shumë se sa që mos gjasi të pëtë kishit lidhje. Dhe ta themi, dhe kjo është për të vlerësu, mënyra se si fliti për njëri tjetën, pavarësisht rrugtimit që keni pas, sot që është mbyllje, ju keni vendosur do me thonë, t'i ulni ato armët, ose ato paragjykimet, ose komplekset, ose kritikat me njëri tjetët, dhe t'a pranoni njëri tjetën si që jeni, ama jo për si që shef Brikenda, dhe por ty të t'ket si shok dhe t'ket pranë vetës gjithmonë. Do të shohim tani edhe publikun, i është bërë pyetje publikut në lidhje me Saliun, të shohim se si ka votuar edhe publiku. A duhet e ishte larguar Saliu nga programi me ike në Irisit, po të largohe ja 71%. Jam me unë aty 79%. Edhe shanset e tjera. Edhe ti kështu mendojnë që duhet ishte larguar me dalje në Irisit? Atere, se unë do t'i jepësha një këshill vetës, ashtu do beja, por... Mu e le emocionet dalin, dhe me të gabur, s'kam problem dhe të gaboj. Për mu nuk ka qenë një gabim, se tani kisha ikur ku kishte ikur i Irisit, do kishë ndodhur ato debatet, që mirë o keqë, kush publiku i ka pëlqyr, kur nuk i ka pëlqyr, tani nuk është ajo rëndësi. Pero kam mësuar nga këto gabimet. Që është gjëra më e madhe që unë këtu i kam një bagazh shumë të madh për veten time. Është gjëra më shumë që Sali, nuk është të thonë se ikja gjithmonë të bën hero. E kisha vet dhe thash, nëse del Kiara do dalë unë. Po. Dhe doli Kiara, dhe unë nuk dola. Por tani që e mendoj, a kam bërë mirë, a kam bërë keq? Jo, ti mire ke berë. Ja pra, allun po të them, nuk është se ti duhet të shikosh vete nga që qëndrove, dole mos besnik, po, ka shia sa, jo. Ti, nështë të si që të dhe, fitove edhe gjëra tjera, fitove shëqrin, si me Brikene, si Martionin, edhe një eksperiencë, po, dhe publiku ty edhe të ka dash dhe të ka vlerësu për edhe për e curin që i kepe pas taj. Po, po. Nuk është se ti dole të rathtarë se qëndrove. Mos e shiko vete në kështu të më thonë, mos e fajso vete. Ca erë dhe kam, mund kem dhe bërë gabime pëse i kam dhe shumë besim njerëzit. Pero, them... Sa një mos më folë për gjërat të këshia se janë momentet e tua të fundit në përputën se... Ke drejt, ti e di si jam unë, ke... Ju me më fëdhim, ke një qartë se nuk flitë si jam me dhe një flasë shumë. E janë me Brikin do kemi pak momentet të tjera edhe më vonë, e janë Brikit ulesh në vëndin tënë. Ndërsa Saliu që ka momentet e ti të fundit këtu në program, do të marri edhe letrën e ti që të na e ledzojt, na përshkruaj pak se si e ka përjetuar të gjithë eksperiencen e ti këtu në përputhen.
Wow, ta nuk është e vështirë, a? Si ka mundësi të gjithë konkurentët Bora, nga kanë thënë që kur ka ardhë kjo moment, janë emocionuar shumë. Shumë, të gjithë. Me letrën. Se që ka jo letra? Letra e fundit. Shkruajnë në atë letër të gjithë rrugtimin e tyre. Qa thurë? Ne momentet e fundit. Unë ta kisha shkru rrugtimin të në Big Brother, ishi dasht 4 libra. Ishe përmbledur këto. Përmbledur. Ajde, Sali. Për shëndetje të gjithve, për mu kjo eksperiencë ishte mrekullueshme. Po të mos tisha në përputhen, unë nuk do të isha këthyrë në tokën time. Shqipërinë e kam parë gjithmonë si një vend të pa eksplorur me sytë e mi. Kujtoj që sa po erdha nuk mund të thoja asë dy fjalë Shqipë bashkë. Asë e kuptoj e ironin e djemëve, nuk isha asë pak e letë në fidhim. Por tani, mas tre mujë, për falet programit, kam njohur më mirë tokën time, e cila më ishte të dukur aqë e larkë. Kam takur shumë njerës gjithërë rrugëtimin tim. Njerësët që... Ua, e si do t'a ledzoj unë këte? Porta! Jam akoma fidhim. Porta! Kam takur shumë njerës gjatë rrugëtimin tim. Njerës që unë dhe ula... që janë u... që janë futur edhe janë largur në jetën time. Një nga momentet që do të mbaj gjithmonë me vete e shkur feste nenës, ju kështu nenës sim, nenën tim. Udhëtimi im ishte shkurt në krahasim me tjertë, por bat shumë që... Jo, se lexoj dot. E, është okej, dhe të prekesh. Po, po, se kam për turp fare, pëse... Më të them shtu pa të lexur pëse... Qëfar të prek më shumë? Më prek se që ka qenë më vërtet një eksperiencë që unë s'kam ndetur kur tu, juve dini. E kam djerë gjithmonë të mungesën e Shqipërisë. Pëse... Sa do të jetë Italia me mirë për tjervët, s'ka më mirë se vend jotë. Edhe kam takur shokët, miqë, kam takur për njerë parë një gotë shqiptarë që më bëllqe. Po, pastaj ka qenë dhe programi, gjithë, Nikita që më mërë të në mjesë për të muzjur, Leda që shdojrë më kanë detur afur, Klaudia me backstage që më vinde gjithmonë, më thoshtë, hajde bëjmë backstage, përse si thoja do të kur jo. Olca, që shumë ere kam gjurë që e kam sulmur, por të themi njërë dhe vërtet, jemi në konkurentë këtu, formatik, është si e kemi në Itali. Në Itali ka ndalur qifte që janë martur, kam berë fëmi, e nuk ka shumë ndryshëm nga formati, ndryshëm vetëm njërës dhe që janë këtu brenda, konkurentët. E mu më vjen shumë keqë këtë caerë, i e pëtë faj njerëzit që nuk kanë faj, pëse olësa si produksioni, po themë, së më kanë thënë kur beshtu, beshtu, me të mire me të keqë, gabimet i kanë bërë vetë, të mirat i kanë bërë vetë, edhe falemendori shumë qunat që kam takur, gocët që kam takur, të mirat edhe keqët, falemendori se zben një gocë që më kanë zjerë pjesën ti më me të mirë, se juve, si thone, juve gocë e femrët, keni një fuqime në meshkull që mund të nëzirë një pjesë më të mirë dhe pjesë më të keqë. E sot, kur vjen që momenti që do iki që këtu, më ndoj që ishtë si ajo puna, kur ti e ke një gjë nuk e vlerëson. Momenti që po t'ikën, e do se zbe. Edhe falemendore gjithë quna që rrimbra pa kamërët, gjithë... Zdita të pëse, kam falemendore gjithë, nuk jam unë aji që do t'i falemendore. Do t'i them dhe një gjë, Luizit. Kërë kam futur të i, kërë jam futur të brenda, ishte sa kishte dalur ajo kënga jote me Kjara. Sot më ngell pengë, se doja t'isha aty me atë ngocën, ta beja të ngërzime atë ngëngën që bere ti. Por, them dhe një gjë tjetër, më ke prishur punë për jashtë, ku ka qenë Big Brother për një festë, më s'ka ardhur asë njeri për fajnë tatë. Pero nga nga tjetër, shqyqyrë Zotit, Shqipria ka një shembul të mirë, ka ardhur koha që dhe ne që jemi jashtë, më themi, Ati ajo që unë të them me gjithë shpirt, pa marësisht se nuk jemi një ofë ma për para, për marës sa pash, më njërën, dhe me thanë, kam kenë në këto kushte që je dhe ti, tani, disa herë,
ku jam një vetëm, jam një keq, jam një i zhgënjym, jam një i refuzum. Dhe ajo, dhe me thanë, nuk është tur pas me qa, nuk është tur pas me kërku falje, nuk është tur me shprej atë që vërtet donë, ndjenë, por e rëndësishme është që me beso. Nuk është se umbyll si pari i përputhen, dhe për ty umbyll gjithë shka, jo. Jo. Ajo gocë, që unë nuk e di kush është, jam i bindën që e ashtu të patëshi, dhe në kam vetëm një mesaj për te, ose i thirje për te, që ja them me gjithë shpirt, që ose ky Sali, që e njofta unë sot dhe po e shofë në sytë, do me thanë, është do vazhdoj tjetë i tilë, unë i them asaj që ty t'japi në lishancë tjetër, jashtë kamrave, jashtë gjdo kuj, t'jeni vetëm një dy, sepse vërtet je djallë për të vlerësu, je djallë i sinqertë, je pozitiv, i mirë dhe të rëjtë tanë të mirat, edhe jashtë ty formatit, do me thanë, si në Shqipëri, si në Itali, ku do që e ke vendos me vazhdu jetën tane, dhe asaj vajzë i them që ta menojnë mirë se janë dërgjane një jetë që të vini herë. Si shka arë ty, në është talë e përrat dhe tjetë rasti i duhur, dhe në është talë i vetëmi që mund të ketë me një djallë si puna jote. Kështë të taurim me gjithë shpirë. Falim deri të shpirë. Ama, Sali, gjithë se si ti e di, një telefon neve duhet në e bësh nëse ta kohesh me Irisin, dhe nëse ndodhë diqka. Ta dime dhe ne të pakës. E them dhe një gjithë se arrova ty, se tani për më dhe më falë, se gjithmonë ti së më merje vesh kur flisë jam fidhim, do ku kapje qa doja të thoja unë, sa erë më ke them dhe pusho kur ishte për të pushur me them drejta. Falemendore dhe Nedan, që i dhe kemi patur diskutime, për ose ti më rasë një për kejpse, ke qenë një nga të opinionisti që nuk nga ke sharë, vetëm nga ke thënë këshidhja. Këshidhja, po, shumë një ishte. Një da nga gjitha fjalet që tha Saliu, ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte fakti që po të regonte që kishte dëshuri shumë të madhe për Shqiprin, po ishte përputhen, eksperienca në përputhen që e soli, që është rasti Saliut, por i shumë djemve dhe vajzave që kanë ardhur nga jashtë për të bërë pjesë e këti programi dhe për mes këti programi, pastaj e kanë dashur akoma më shumë Shqiprinë dhe e kanë konsideruar realisht rikëthimin në Shqipri. Bëram, po më pyet fix mendimet e mija dhe komenti që unë doja të bëja, që nga morin e gjërave që ti thej, Sali, ajo që me emocionoj shumë ishte se si ti fole për Shqiprinë, se si fëmijët e Shqipërisë janë në përbot dhe quditërisht përputhen, arrin që fëmijët e Shqipërisë ti përputh me atë dheun e tyre, i përputh me Shqiprin. Edhe kjo është një ndjen kanarie e jasë zakonshme, që ti erdhe në shpitonde edhe jenë shpitonde. Falim deri ju. Sali, jemi lot në sy tani që do të largohesh, po besoj janë lot lumë të rije për të eksperiencë shumë të bukur që ke provuar këtu në përputhen, dhe ne jemi pa tjetër shumë të lumë të rije që të kemi patur pjesë të këti formate. Falim deri ju. Falim deri dhe shumë suksese, Sali. Mirëpafshim Sali, për qëllim Sali u kështu, dhe akoma më pak njërës në besim në studio. Sa duke tani personajet që për qëllin anë me Duart Rokitje shumë të vogla, edhe pse ne i për qëllim e dashuri shumë të madhe. Për tani do tjetë momenti i Brikit dhe Artionin. Për më Artion, qëfar me ndonë? Më ka ngellë mëndjet e ka letra, ta kësha letuar se me zje kam për atë letrën. Dhe do të abim si të ndijeni ju më mirë në këto momente, me qënë se janë momente të uajat fundit në program. Do të ledzosh letrën njerë, pas taj të marrësh përgjigjën e Brikit, apo përgjigjën e Brikit, pas taj letrën, si do? Jo, të ledzoj njerë letrën, se ka të bëjde me Brikin letra, ka një fragment. Të më bëshme, një këshu sigur. Okej. Okej, atërë, mund të ledzojmë letrën, me qënë se letra pas ka lidhja me Brikin. Ke nevoj kështu për ambjent për kështu, me ta bo pak ma të rëcu me avu. Jo, jo, dhe dalë edhe këtu. Nuk se letrën pas taj. Po, bro. Qaun që Atër, përshëndetje eksperienca ime me më shumë emocione. Zdingat janë nisë, pasi nuk prisja që gjithë këto gjera t'i gjeja nga një mision i quajtur përputhen. Eksperienca ime nisi shumë natyrshëm, u futa në një emision dashurie për të kërkuar dashurin, atë dashurin të cilën jeta e përditshme ndoshta nuk ma fali plotësisht. Për mua ishte diçka perfekte, diçka që më njohu, ndoshta me atë Artionin të cilin nuk e kisha parë deri më sot. Më shfaqi një Artion i cili, pavarësisht debateve, arriti të ruaj balancat pa kaluar në ofendime,
më shfaqe një Artion i cili ka karakter të sinqert dhe vetbesues. E pra, kaq më mjafton për t'i thënë vetes, jemi mjaftueshëm i fort tashmë për çdo sfidë që jeta mund të cilë në vazhdim. Dua të veçoj një moment të caktuar nga gjithë eksperienca ime në përputhen. Momentin kur në studio fut një gocë re nga Kosova, e cila hyrjen e saj e bëri duke kënduar. Më tërhoqi stili i saj, buzëqeshja dhe shikimi. Këto ishin disa nga gjërat që më bën shumë përshtypje në fillim. Luftova për ta bërë për vete. Ah, ndjes në qovë se nuk kam luftuar dhe shumë drejt, por regullat thyen për disa gjëra që vërtet i don. E ndjeja ta kisha atë person për vete, e ndjeja që atë person ta bëja trofeun e eksperiencës time dhe provova deri në fund duke bërë dhe deklarimin tim. Tani që po vjen fundi, a di çfarë mendoj më shpesh? A do vazhdoj njerëzit të më thonë akoma Artioni i përputhen? Dua të vazhdoj ta dëgjoj këtë pjesë, pasi ky emision për mua më hapi dyert, duke më marr pasgjë dhe duke më falur gjithçka. Unë mendoj se dashuria ka disa forma. Unë hyra për të kërkuar dashuri dhe krejt papritur po marr dashuri nga shumë njerëz, të cilët më flasin kudo dhe më përgëzojnë. E di si themin e nga fshati, ç'të mbjellësh do korrësh. Prandaj, nëse kam një privilegj t'ju jap një këshill nga jeta dhe eksperiencat që kam kaluar është: dashuroni sa më shumë, madje pa kushte. Dashuroni në çdo formë të dashurisë, pasi herët ose vonë ajo dashuri do të kthehet tek ju akoma dhe më madhe. Faleminderit emisionit për mundësinë që më dha. Faleminderit gjithë konkurrentëve për gjithçka që kaluam. Faleminderit opinionistëve. Faleminderit nga i pari deri te i fundit i Top Channel. Ju jam mirënjohës. Po e mbyll këtë letër, por më besoni, nëse do ishte mundësia të përshkruaja vërtet gjithçka që kalova në përputhen, kësaj letre do i shtoheshin shumë fjali çdo ditë jetës time. Sa fjalë të bukura, Artion. Ka shumë e ka ndryshuar jetën tënde ky program? Po, në fakt edhe unë nuk kam jetuar në Shqipërinë përpara. Kam jetuar në Itali dhe thjesht kam ardhur duke u bazuar në vetë dashurinë, duke bërë një llogari me mendjen time, sepse ne në familje jemi 4 fëmijë. Asnjë nga fëmijët e tjerë, vëllezër dhe motra, nuk është kështu. Kështu që para përfitimeve dhe gjithçka që mund merja jashtë, vendosa që t'i gëzojmë vetëm dashurisë familje dhe të kujdesem për ta. Kështu që nga kthimi im ishte një kthim për dashurinë dhe tani që jam këtu duke kërkuar dashurinë dhe shpresoj ta marr nga kjo gocë kaq e bukur, do jemi i lumtur në botë. Luiz, nisë të thoje diçka? Po, jo, desha të thoja vetëm diçka. Te letra në një moment the që uroj që të dal nga ky format, pra të dal me këtë gocë si trofe, ta konsideroj trofeun e eksperiencës time. Ja, këtu më qëndron. Tani ti e do brikenden si trofe të këtij rrugtimi apo e do si diçka shumë më të madhe që do jetë jashtë, sepse trofe është mbaroj kjo, e morë trofen e gëzosh, mbaroj aty. Jo, jo, një trofe, unë se din çka kuptimi mund ta marrësh ti, po unë trofe kam pasur për shkruve ti. Trofeun e jetës time, eksperiencë, diçka shumë të çmuar. Eksperiencë. Eksperiencë, nga kjo që kam kaluar këtu, si do kujtoj përputhen, e kupton? Po pra, unë dua ta marr këtë trofe që ta kem normalisht gjithkohon, nuk e konsideroj një trofe që ka një afat që do mbaroj. Do diçka që do jetë në vazhdimsi. Afat gjatë, normalisht. Do të jesh trofe të këtij formati që e fitova unë. Normalisht afat gjatë. Pastaj ne nuk kemi. Ti e beson Brigenda? Po pra. Jo, po bes Brigendën, e beson. Ma herët kam pas shumë dyshime për Artionin. Po. Po ka një herë edhe dyshoj, ka një herë mendoj që është mënyra e shprehurit, që është ai shprehje ndoshta. Ka shumë diferencë, a dyshon në fjalët e tij apo dyshon në formatin ku jeni, pra për arsye të kamerave të këtyre. Se është ndryshim shumë i madh, pra dyshon te fjalët e tij, te ndjenjat e tija, apo dyshon tu pa arsye nga që jemi këtu dhe disa gjëra nuk mund t'i themi. Jo, shikoj. Une mund të flas shembull vetëm për ndjenjat e mia, çka unë ndjej. Jo, flas si e shef. Për tjetrin asnjëherë unë më thon besoj. Çka thot Artioni? Po mundet edhe mos me qen ashtu, se di, po të paktën unë çfarë beson. Besoj është pyetja. Ti çfarë beson? Po se silla shumë. Po besoj që ka me Artioni, pra, nga fjalët e Artionit, ti nisun nga ata, unë di ti nuk je brenda ti, ama vesh ti ke, sy ti ke. Dhe kur të flet ai, i beson fjalëve tia këtu brenda? Tu brenda dyshon apo i beson fjalëve tia apo ke shpresa që jashtë do jetë akoma më e madhe por për arsye të formatit, kamerave, të komenteve që mund bëhen, frenohet ai. Këtë po të besoj që jashtë do të jetë më ndryshe. I besoj. Beson që jashtë. Po besoj që jashtë mund të jetë diçka më e bukur mes neve dyve. Neda. Artioni për ty në përputhen. U mendoj që Artioni është një nga çunat më brillant që kanë qenë në këtë emision, një djalë i zgjuar, një djalë me forcë argumenti, gjithmonë me përgjigjen gati.
dhe unë kam patur në fillimet e rrugtimit tënd merakun e Brikit, se duke qenë kaq djali shkaftët dhe mistrec, mos ka diçka që fshihet aty, por jo, në fund arritet më bindje mua, po besoj të gjithëve ne që qëllimet e tua ishin të pastra dhe sinqerta ndaj formatit përgjithësi, ndaj edhe kësaj vajzës. Unë mendoj që ti i ke marrë më të mirën këtij emisioni, i ke dhënë më të mirën tënde dhe jam shumë e bindur që të pret një karrierë shumë e bukur edhe të presin gjëra shumë të bukura në të ardhmen aty. Faleminderit shumë. Unë fakt ndryshe nga Briki që ka të merakun e kamerave dhe gjithçka, që në kote para ditët në fillim kur erdha, u mësova me presion e kamerave dhe se kam e problem. Më thënë, e dua dhe e shpreh hapur, nuk më intereson si mund të interpretohet nga jashtë ose jo. Unë jetoj për situatën këtu, jetoj për të shijuar. Jo, dua dhe jetoj për të shijuar këtë ndjenjë të bukur. Po pritem me zgjidhje. Ne ta e gjend që un kam qenë ajo që e kam shpreh para këtij. Ti e ke shprehur dhe kështu, loud and clear, dhe qartë fare. Ja do shohim si do shprehesh tani Briki, tani. Tani është momenti. Po përpara se të dilni ju në qendër të skenës edhe t'ju dëgjojmë ju të dyve, un do t'ju jap disa informacione. Televizioni kërkon shumë energji, të jesh në vëmendjen e të gjithëve. Çdo ditë është një sipërmarrje e madhe, ndaj organizmi ynë ka nevojë të furnizohet cilësisht çdo ditë. Supradin, suplement i pasur me vitamina dhe minerale, është burimi i energjisë dhe bariera e imunitetit për të cilin kemi kaq shumë nevojë në këtë stim për të finalizuar çdo projekt. Dhe erdhi tamam ai momenti i shumë pritur, Artioni dhe Briki. E jani. Artion, ti flet gjithmonë, po tani është momenti i Brikit. Po ja, sola këtu tek vendi ku ishim dhe herën e parë kur shprehëm fjalët e mia. O Zot. Riki, para se të fillosh. Dëgjoj mu, me një lvizje mundesh me evitu komplet fana fjalë. Edhe ti e din se për çfarë. Do të mos flasit. Më beso. Janë disa gjëra që vlen më shumë se sa 1000 fjalë. Dhe janë veprat. Unë nuk e di, ndoshta jam duke ndërhyrë edhe ndoshta po prishi pak atë skaletën e emisionit. Dhe vjen keq çose më jo, më beso. Me beso që njerëzit mas gjithë i rukimit, po thona në thojza, jo janë lol, po e presin atë. Dhe nuk po presin që ti tush, Artion, unë me ty jashtë, do jem, do bëj kësho, si që do bëj një jashtë, ju a jetë a juj. Sa jeni këtu, na të rego vërtet si që do bëj një kur del një jashtë. Dhe let jetë kjo një filim i mirë, ose i mal, për të arrit dhe edhe në kur orëzime nuk e di se qa mund të vi, që jo arë urej me gjithë shpjetë. Qështë ti e din shumë mirë, po ta them edhe herë, mshirë sy, lëri mentalitetin, gjykimet e njëra tjetra, je vajzë rritën, je mallore, je maxhorene, nuk është turp me bëa turp, nuk është turp kjo që po bën të shi, turp është bësh turp, dhe kjo është turp fare, as duash, as ndjesh, dhe as ta puthesh. Kështë bol në lollë dhe po puthet e shi. Sa atë është ashtë nuk rritë, edhe Artioni. Dhe ke për të lanë pa fjallë edhe këtë djallë në shkafë. Se ka që kena, na po, na puthe, na shkrive, na ute, në gjurë, na... Sko, ja. Epe. Ja! Hajde. A mi është më alishë? Jo ishte përgjitja e Briki! Po mbasë masilëte dhe me fjalimët, e kështë të duar dhe unë që ka të fjalët e bukra që ka munduar ka që kota, e kështë e nërë fundë. Se do të shkujnë mesaje për ditë ty, po, ha? U lirove! U lirove tani? Po. Je më mirë, mund t'a putësh prapë për teshë? Jo, mirë. Jo, tani do fëtë fjalët që kishtë për tënë. Porim kështu, s'kam fjalë. S'ke fjalë? Jo, se ta shpritë. Gjithë se zile fj Kisha dash me thanë Artionit, faleminderit për krejt emocionet që më ke dhuru, prej si jam fut këto. E di që ndoshta është hera parë me thonë që një person ka bo ka shumë sene për me fitu Brikin, edhe ke sakrifiku shumë, e di, edhe pëse s'ta kam bo me dije, ti kam ullë poshtë, e kam bëhë që ti mos me ritmendin ose ku dionë, po nuk është se si kam brejt. I kam brejt edhe i kam vlerësu shumë, edhe vlerësoj shumë si person. Vazhdoj unë tani? Edhe po, normal që duhe dhe unë vazhdojmë të njohje njashtë, dhe njashtë të kamerave. Nërsa unë jam shumë i lumtur edhe për përgjigjen, e ndjeja që do jepi një përgjigje të tillë, sepse që nga kur isha afër teje ndjeja një energji ndryshe. Pavarësisht mirakut që më thoje kam problem të hap të puthjen, po unë dhe ideal aty sakrifikojmë shumë për dashurinë edhe, kështu që na shkrin kur na jep një puthje. Unë të falenderoj për gjithçka,
që më ke dhënë këtu para kamerave dhe urojt mjapësh akoma dhe më shumë emocione tjera jashtë kamerave, sepse e di që realisht di ta bësh shumë mirë, edhe di që di të dashurosh shumë mirë. Kështu që tani e totalisht trofeu i emisionit tim. E eksperiencës time. Sa momente të bukura. Ka shumë emocione, moti s'kam pas. Do të thonë as hyrjen kur e kam bë. Ta besoj, ta besoj. Ta kisha ditë, kisha ardhur më herët. Po, se s'dishë më herët. Disa kohë kemi që të më të kutirë. A, o lirove, e më lirëshëm. Dhe si s'po të më po the prep, se thoi në ho, ka e pa ka rrugë. Ja, ma vojnë, ma vojnë. Brapa. E, më tregoni pak, momentet tuaj atë fundit në program. Erdhët vetëm, më bët pjesë vetëm në këtë program dhe do të dilni përdore me njërë një tjetërin. Në fakt, flasë edhe unë edhe për këtë pjesë. Për këtë pjesë e kam djetë që në fillim, që e kam cekë edhe maherët, kur kam shprej pëlqimin për Artionin, e din edhe ti, që më thonë, unë në fund i shkoj asaj që vendosi me ba, edhe zakonisht e mara që du, që edhe Artionin është një farë trofeje për mu, se kam arri qëllimin tem, kam marrë këtu edhe kam bërë takime me Artionin, jam përkushtu 100% Artionin me aq sa di unë. Kështu që e kam paramenduar një farë forme që do përfundoj me Artionin në fund këtij programi. Artion. Po, ndërsa unë që nga futja e saj, siç e thash dhe më sipër, e shifja që ishte diçka ndryshe, më bënte të ndihesha ndryshe. E kishim vrerë gjithë, e kishte vënë re dhe familja ime. Gjithçka që kjo gocë ishte shumë ndryshe dhe mua më bënte më nxirrte në pa një Artion tjetër. Mund të kem bërë disa gabime të caktuara kundrejt saj, gjë që t'i kërkoj falje këtu para kamerave, sërisht, por të gjithë konkurrentët që ikën thanë që eksperienca jo mbaroi këtu dhe i shkoi shumë mirë, por realisht mendoj që jam unë që mund ta them me plot bindje që unë fitova këtë emision dhe për mua shkoi shumë mirë. Keni fituar të dy vërtet shumë nga ky emision, keni fituar njëri tjetrin ditë të tjera. Edhe ato vajtjet e ardhin nga Kosova, ja pra ma takon nga Vlerë, tash do të sinë këtë ditë. Do t'i kthej pra, do t'i kthej tash. Do t'i kthej. Un nuk e di se si do ku do jetoni, si do vazhdoni jetën. Tu jam apo ju them këtë. Un do flas me Borën ditën vazhdim, do e pyes. Dhe po ta them. Po ta them, kjo vajzë ka ba shumë, dhe ti e dirë shumë mirë. Ka kalu edhe disa lequaj dhe tabu ose disa gjëra që nuk i kishte me më po që do i bate në këtë format, dhe i ka bërë për hirë të dashuris dhe asaj që ajo ndjenë për ty. Mos është gënje, as atë, as familjen e saj, as publikun, as as kënë. Se po është gënjeve, thash edhe herë, unë do i them bos. Edhe unë premtoj që do të tregoj. Dhe me beso që do të shohë me tanë që kam. Dhe që që me në mirë. Jo, në mirë. A e si këtë në respektoje, mbaje, vlerësoje. Vlerësoje. Këto gjëra i kam pasë fillim gjithmonë, që kur arrita ta kuptoj që bën mirë për shpirtin tim kjo vajzë, dhe s'kam për të thyrë kur. Tani ti kemi dhe disa momente të tjera të bukura me ju të dy, të deklaruar të dy, për pare se të dini nga programit, ta kemi edhe një kërcim. Okej. Pa tjetër. Kjo më puthi mua, jo kërcim. E pra, po puthi pa gjatë kërcimit, Artion, I found my heart, I found my heart again. You were standing there, you bravely let me in. I could wait a million years or more until you came knocking at my door. It's hard to be, it's hard to be this real. We can play favorite song, dancing to it all night long. With you I feel something, 'cause we're both so unashamed. We're not playing any, games. True, I've waited a million years before
Shijonim të kërcimin tuaj edhe ne këtu në studio, po edhe të tjerët që janë andej, një staf i madh dhe ish konkurrentët e këtij sezoni, tani janë të gjithë të lumtur për ju të dy. Faleminderit shumë. Çfarë ke për t'i thënë? E thot kënga me cilën ju kërcyet, e thot shumë bukur, duam ata që duam, edhe është fat shumë i madh, po edhe do shumë e madhe pune për të patur më fund njerëzit që duam pran vetes. Tani ti Artion mos e prish në fund se unë dhe ideali luftuam shumë për dashuri, se ne të dyja këtu çfarë jemi këtu? Ne kemi bër luftë kolonale ne të dyja. Po unë se unë nuk e kam ndjek historinë tuaj, dakor, po unë njoh historinë e ti, shijoj edhe historinë. Hajde, jo, më njoh. Mos e prish tani në fund se të bëm me komplimente. A kemi drejt ikim? Po patjetër, shpëtoni nga ne dhe shijoni këtë dashurinë tuaj. Faktikisht më zgjidh, më thashë pa thotë Artioni, më zgjidh për të pi. Jo, po po shijoj momentet e fundit se di që do të kem vazhdimisht. Jemi shumë të lumtur vërtet që ju kemi patur pjesë të këtij rrugtimi, për çfarë keni përfaqësuar ju të dy veç e veç, po akoma më të lumtur jemi patjetër që kjo histori kaq e bukur e juaja tashmë është e konkretizuar edhe ja kështu siç ju shoh për dore. Uroj t'ju shoh sa më gjatë me njëri tjetrin. Faleminderit shumë. Faleminderit Artion, faleminderit Briki. E singelëm në studio, me studion bosh tashmë, me studion bosh. Të gjitha historitë të gjithë këtij sezoni të gjatë janë sqaruar, i kemi diskutuar, janë mbyllur disa prej tyre fatkeqësisht edhe janë prishur përfundimisht. Por erdhi fundi i sezonit, Neda. Erdhi fundi i sezonit, Bora, dhe dy gjëra nuk ma kisha marrë mendja kur që do ndodhin këtë sezon. E para që gender reveal-in e baby tim do ta bënte Bora Zemani. Dhe dyta që do mbyllim sezonin me Luiz Zejlin. Ja. Të janë dy gjërat më të habitshme. Mund nuk është se u mërzita me këtë, se unë faktikisht jam mësuar për të sjell njerëz, a kupton? Ah, ti dhe shihe. Më shihe të ndosh emocion, dhe shihove shumë emocionin sot. Ja, më bë çefi shumë që sinqerisht, edhe në rastin e Saliut që duhet ta theksoj që është realisht për të vlerësuar, të dalësh nga ky format, domethënë me një miqësi, me një respekt dhe me një dashamirësi nga gjithë. Dhe gjithashtu dhe për Artionin dhe Brikin që e mbyllen kaq bukur. Dhe unë e kisha të vdek me që do dalëshin për këtu pa u puth ato, për të qime i kam. Si ishte për të Luiz, ti ishe opinionist në përputhen. Qa me diri e përputhen të një, bërë? Prapë them, kjo opinionist është një titull pak i mau. Po dhe opinionet e tua, madhe më shumë akoma, po i këshiloj e ka shumë të atërin. Jo, po i këshiloja, si kur t'isha jash, si kur t'ishim jash, do me thanë që kanë arë thjesht, po bëj mua bet dhe po ja thoja me komplet sinceritet, pa dasha keqësi, thjesht sepse e pash që realisht kishte diçka mes tyre. Dhe ajo frika, emocioni, sikletet e këto, dhe i thash jepini, se nuk ka absolutisht asgjë gjë të keqe. Dashurinë e vlerëson gjithkush. Nuk mundet kërkush me ndal as njerëzit, as familjet, as kërkush. Qo sa të duen, vazhdojnë dhe jesti për para. Dhe uroj me gjithë shpirë që ta kenë sa më të gjatë. Bravo. A, të urojmë edhe ne, pa tjetër, besoj do t'i kemi sërish në studion e përputhen për t'na treguar edhe se si po shkon marrëdhënia e tyre, sepse sot është e premtja e fundit për të konkretizuar të gjitha historitë e sezonit, por në fakt përputhen nuk mbaron këtu. Si që thasht, ne do të vazhdojnë të jemi nga e hëna e më pas, po prap në transmitim çdo pas dite në ekranin e Top Channel, me të gjithë e ish konkurentët që do të rikthejmë edhe njerë të gjitha historitë e këti sezoni ka ishte gjatë që çfarë nuk ka ndodhur. Përputhen dhoma e rëfimit. Po, tamam. Neda, faleminderit që ishe sot me ne dhe për gjatë gjithë këti sezoni dhe sigurisht Luiz që me kaq shumë angazhime sa ke në këtë periudhë, gjithsesi me një herë the po për të qënë sot pjesë e përputhen. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit për këto emocione. Është shumë e bukur tani arrijë dhe me e kuptu paka shumë se si më kanë palë mu nga jashtë. Është diçka jashtëzakonisht shumë e bukur kur shef një dashuri që lind, kryohet,
dhe uroj që të jetë sa më gjatë dhe të paqë njëri tjetrin, si thonë. Patjetër, patjetër. Faleminderit. Faleminderit Luiz. Ndërkohë unë ju lë takim sigurisht të hënën dhe deri atëherë ju uroj patjetër fundjavë të këndshme. Mirupafshim.